Mirë se erdhët tek një video e re për gaming, që sot kena me lujt një lojë që quhet Woman Simulator. Është një lojë që ka të bëjë ma shumë për jetën e një gruaje. Domethonë, une për shembull tash jom gruja këtu, burri nuk e kom n'shpi, është tu punu, edhe une kom i bo punë të shpis, e e tjere e tjere. Hajde tash kqyrim se ça kena me bo. Mas pari po na thot loja me shku me marrë qët notes që është te frigoriferi, që qëto, edhe me kqyr se ça pasna me bo une këtu. Është ta kqyri notes. Kena me la e, rroba. 7 herë kena me la rroba. Kena mi te rrobat, kena me fshi e, tokën, Kena mi la ent, edhe kena mi e, kena me fshi dhomat e gjumit, e tjera, e tjera. Okej, njëherë po shkojmë pra ta kqyrim një çfarë shpije kena na. Okej, këtu koka banjo. Ua, qa banjo, qyre sa reale po doket. Qyre si me konë shpi për një me. Ama qyre sa messy e paska. Alo, nuk e paska... O, po më isha me bo tush. Njëherë po dal prapë tushit. Qysh do të me dalë, okej, qështu? Tush e boj kur une i kry krejt punt. Ta kqyrim njëherë. Tash ktu është banjo, kuzhina, e, kjo është për me hongër, këtu besoj është për me dalë jashtë. Wow, fa shpije t'mirë paska. Qyre. Wow. Look at this house. Sa shpia cute që unë jem që kjo. Po shkojna tash me këqyrë shpin mrenda. Atje ke banjo, knej e kena uh, si salon, që, saloni këtu. Dhomat e gjumit ko kanë sipër. Shkojna tash te dhomat e gjumit, ta këqyrim. Oh my god, sa messy e paska dhomën. Kjo është dhoma e... Po di a kom fëmija jo, amo nuk e di që ko ka si zyre ma shumë. Këtu janë maqinat ku unë ku mi la teshat edhe ku mi ter rrobat. A, kjo ka ka dhoma e gjumit. Oh my god. Ke që ta kena me pastru na. Tash, besoj se unë jom... Jo. Besoj se që kjo babi jem, e që kjo nona, e që kjo jom une. Tash, ose fëmija jem, nuk, nuk pe di vetën s'pe shoh. Edhe kjo është një dhomë tjetër e gjumit. Nice, shumë të bukur kështu të paska shpin. Atëherë kena mi marrë, a kena mi marrë qëto rroba? Jo, s'kena mi marrë qëto rroba. Qëto pas kena mi marrë, qëto, qëto. Dirty. Ugh. Edhe këto kena mi hek. Qëto s'po mund, s'po mujshim i qitë. Këto s'kena mo. Ta kqyrim tash se qëtu mos kena najsen për me hek rroba të palara. Jo, e, që një qëtu koka, ta hekim. Këto s'paska rroba. Kqyrim edhe poshtë mos ka rroba. Kqyrim, kqyrim edhe poshtë mos ka rroba. E, po, qëre, jo, çarapa t'i kanë gjujt, lek. Ta kes, shumë të flliqt e paska shpin kjo njëherë, tash duhet këtë me pastru. Edhe n'banjo të kqyrim mos ka naj rrobë, jo. Atëherë, veç qëtu ko kanë. Atëherë duhet me shku sipër edhe mi qit e, rrobat në maqinë për mi la. Këtu është maqina, besoj se qëtu duhet. Open. Edhe mi qit rrobat, nice. Tash me mshel, edhe me lshu maqinën qështut. Tash dhe sa t'i lana. Okej. Kena me marrë kapsulin njëherë, edhe me qit qëtu. Besoj se kapsulën po duhet mrena me qit, besoj që një është enough. Edhe tash me dhez maqinën, mi la teshat. Okej, maqina tash mi lan teshat, nice. Duhet me prit derisa maqina tash i lan teshat. Diçka tjetër tash që kena me bo? Tana wash floors, okej, tash duhet me shku me pastru uh, dyshemen. Se e kena shumë keq. Qe ku jonë këto senet për me pastru dyshemen, besoj njëherë qëto kena. Njëherë qëto footstep. E, gishtat e komës që na kanë jetë këtu duhet mi fshi. Nja ka një duhet që shtu mi fshi. Nice. Nice, tash tjetren. A, na gratë kena boll pun. Duhet, duheni me na dit neve. Qyre sa puna është, shpina na dhe të fshi. Veç këqyre sa puna. Ne i poshtë e kena pastru besoj. Edhe qëto, edhe qëto. Këtu në kuzhinë e kena pastru. Të këqyrim tash në banjo, se dhe banjo pat. Ta pastroj me qëto. Tash me qëto qëto. Mos ka. Shkojna tash korridorin. Se pas ka shkel dikush me kom të flishta, qëre? Qëre që ka bo? Që e ka ndër, e ka ndërë sokin këto, që që? Në shpe, a jeni normal jo në shpe kështu të me bo? Qëre sa mirë po fshin kjo, veç këshëne. Oh my God! Shkoj njerë të saloni. Oh my God, sa puna është. Ta fshi shqipe qëto edhe po kthena. Salonin e kena fshi shqipe, ta është do të me shku me fshi veç qyri mos ka jetë edhe naj sen tjetër që ne, a mu do mu. Qëre bre, që far, që qëfar syve të shqiponjës kom. A e pave. Qëre edhe këtu kom marru me fshi. Oh, so sorry, bro. I didn't see this. Okej. Great clean është qëtu. Tash do të me shku me fshi qëtu ta fshina. Se shumë e pas kanë zhyt. Këtu e kena pastru. Dhe më thonë këtu të dera, atëherë shkojna nalt, edhe këshyri mos ko këtu naj sen. Këtu duhet me pastru. Jo, këtu ko ka mirë. Maqina i pas ka kry robat, atëherë super. Edhe këtu mirë. Edhe këtu super. S'pas ka kurgjo sipër për me pastru, atëherë shkojna poshtë. E lojna këtë farë qëjse që e kena ndorë. Oh my God! A unë jam ti bo qëtu gishta? Qysh do të mi fshi qëto? Nuk po fshihen këto, atëherë besoj se ti të qysh do na mirë. Okej, këtu tash e kena fshi, tash ta kqyrim se qa kena fshina. Robat janë la, tokën e kena pastru, edhe këto e kena pastru, footstep, që tash, edhe kjo orën për kqyr, husband return. Oh, burri jem po vika në orën 8 ora. Dhe më thonë, tavlon të po vjen ora 8, se ka shku me punu. Tash ora 3:14 e mas dite. Kena vakt mi kry, shpe shpejt i kryna punë që kur vjen burri normal, me thonë që refa gruje punëtore, kom në që kom shpinë gjithë paq, se s'bon që shtot. Tash besoj se qëto, du të me marë open, ah, du të kam i marë që shtot në dorë, me qelë këtë tjetrën, a o që kjo, besoj se duhet që to në shport, milon, ah. Okej, ta qelim tash këtë maqinën, pse s'po qelet kjo. Tash kena mi marrë rrobat, edhe kena me i hekuros, që ku është këseni këtu, starting. Okej, shkojna me edhe break për hekuros ka kjo. Okej, nice. Ah, ta marrim këtë senin, take, edhe qështot. Hop, hop. E kom po mirë, jo, du të edhe qëtu. Tut. Ah. Qëre sa mirë ja kom bo burrit tem boksericat. Ta marrim tash tjetrën. Ta hekorosim edhe këto qështu, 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 qështu. Qëre qëre çfarë gruje ka, qëre. Edhe brekja hekoros. Nice. Është mirë me i hekoros edhe brek, se i heken bakteriet. Nice, super, qështut. Ah, s'ka bërë si paqlaki, s'ka. S'ka si paqlaki. Okej, u krynë edhe qëto. Tash të t'i lojna edhe qarapat. Edhe qarapat pje korosa, jo be. Ja. Pa lidhe tash. Nice, hajt nejse. Ta marim edhe këta ta lojna që atje, edhe këtë tjetren. Ti e korosim qështu, tuk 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 tuk. Nice! Tash edhe dy çarapat, a veç edhe një, më pas ka jetë. E një çarapat ka hupa, i pas ka hup një çarap maqinë. Ah, s'ka mo. Tash këto e lojna qëto, leave. E qëto rroba çka janë be qështu, ta duna këto mi marrën e. A, po dëfka tash që aty milionën e. Qëto milion, okej. Tash më s'duhet në përvend. Me qi tash të qyrim se qa kena me bo. E, i kena e koros rroba, tash kena mi lo enët. Shkojna poshtë edhe t'i lojna enët. Clean the floors of your own. Më ka jetë edhe qëtu me pastru, Komt mi pastru qëre, qëtu edhe i kum kry punë. Po shkojna një herë t'i lojna ent, t'i marrim qëto pjata, krejt, tërti, s'bën sofër kështu të mi lon pjatat se thojnë ata të bezdik fort. E, qështu, wash dishes. Oh my god, sa mirë, unë kum qef i lojnë. Tash e merr... What? A s'pe merr këto... Ah, ta shamponin. E shamponin? Ah, që qështu po dëfka me ja bo. E shamponin, ku o më i shamponi? Qysh pi lanë ti kështut? A ma shta pja hek visht madhën pak. Jo, valla i kalo. Ku ku pa uj, pa kurgjo, bro! Shumë keq po lojshe. Merre tash këtë tjetrën. Kështu, ja bu. Qëre, qëre, qëre sa mirë po loja, po she. U lo edhe kjo, tash tjetrën. E, a po she na grot. Kështu punojna na, tonë ditën e lume. Edhe që kjo pjatë është e fundit, u kryn. A moj tash edhe qëtu me fshi pak? Jo, s'po bajka. Okej, ta lojna tash qështu. Pjatat janë la, tash qyrim se qa kena. Think, clean the flow, floors of your own. Ah, po që ato një me na ka njetë. Ora 57 minuta, uh, Taulanti vjen ora 8, duhet sa ma shpejt. Uh, duhet mi fshi me qëto, amo... Amo nuk po fshihen bre qato, qëto footsteps, nuk, jo, nuk janë tu u fshi. Tash edhe qëta na ka jetë me fshi, që qështu, edhe mo s'ka, a, mo u kry. 6 e 9 minuta u bo ora. S'e di pse u bo qështu terr, për çka u bo terr, zoti e din. Ta lojna tash e, këtë farë fshise. Kështu. Besoj që punë tash i kena kry edhe kena me prek qëto, le të vjen burri ma shpejt, e shtym orën, day over, okej. E ku a burri, apo me pa burrin tash? Qe burri? Erdh burri, wow, hello! Qysh pe kqyr shpin, kështu a i ki fshi mirë, ajo a. A, po fol tash kë me mu, po thot, e, qysh, e, qysh ki kalu sot? Good, I was getting ready for your arrival, se... Në të dhe kebi doing nothing. Që që pi thonë, të e para. I'm tired today, lines everywhere. Okej, po më kallzon se qysh ka kalu kë në punën e vet. Ha, funny, that's a joke, right? That's a... Qysh i ki qefin, pi thot. Now we'll see because they say you don't job. Okej, çka koka kjo? Dishes. Ah, pi pëlqen puna jeme që unë i kum bo krejt mirë, do më thonë. Okej, nice. Thank you. Po thot i ki bo punën e mirë, ma mirë se qysh unë e kum prit. Thanks, I'm trying. E bëj. Bëj qështu po thot se na jena shumë të lumtur në martesën tonë. Po dhe po, unë e fshiti po na, qështu 50-50. E çka është kjo kështu tash? Ah, u bo mëngjesi tash. Day 2. Dita e dytë. Tash ditën e dytë, çka kena me bo na? Burri ka shku, opet u bo lëm shpia, opet zi e kam. Pse kështu zi po më del mu? Ta këqyrë se çfarë pun kena me bo? Në 8 vjen burri, 9 në mëngjesit është. A, s'po më kallzon mu se qa ko me bo, po senet e njëjta opet. Okej, e gjeta mënyrën pse u bo zi, se unë jam duft mu la, kum harru mu la kur i kum kry punë të shtëpisë. Tash po dalim pi këtu. Po në qurra pro mu duft mu la, kur o burri e jo tash mu la, hej zoti madh. Ti mbledhim tash këto enët një herë. Opet, qështu, qështu, edhe ti qesim qëto. I lojna ma vonë. Po, frigorifer kurgjo s'kena me hongër. What the fuck is this? Kjo është për me dal jashtë. Që sa bukur o jashtë, a mo jo në me dal për shembull, me dal jashtë krejt, me hec, me shku dika, këqyre. Që fa shpije pas na, wow, sa cute. Shumë pëlqen që të shpijat në Amerikë që jonë, që Këtë jonë dyqysh Këtë jonë gjithë me njëni tjetën edhe jonë shumë cute. Qyre më qiti e, në shpi o shqipe, zdia e pot, unë e kesh jashtë, Edhe që këto në kumë që e kom e në qështu qëre, kur po dal jashtë, kjo po bën pip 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 pip, edhe po kthena në shpi opet. Do më thonë burri jem a pas ka qitë këto, që o shumë gjeloz dhe s'po m'len me dol jashtë, po veç, veç me, me fshi. Ja ma rrof zoti ftyrën, çka mi thon tjetër? Me e lon grun veç mrena të fshi. A jeni normal jo? Majmuna. Hajde tash ta marrim qëto, opet kena mi fshi qëto uh, footsteps. Qështot? Hajde opet me fshi. Unë kom menu, opet zeju ka bo kësajna. Duhet kjo më shku mu la, a qka? Hajde njerë ta këqyrim. Ha, kjo ko ka duf mu la. Se që pi zi, pi bëhet zi, po duf ka mu la kjo. Njerë më rova më së najsen horror, se që shbërtiti kjo njerë, e thët në pak mi ka shti. Hajde tash që to ta fshina opet, edhe që to, edhe që to, edhe që to. Okej, nice, kjo u fshi. Te salloni s'pas ka kurgjo, atëherë duhet që to me fshi. U, a i kena kum ka të zhullta na që jena tu e zhy qështu ta. E qështu, qështu. Hm? Bravo, to. Edhe ta fshina qëto. Opet ju ka bo kësaj zi, atëherë duhet kjo mu lo. Qëre? Ndoshta që po, ndoshta që po ndirset të fshi, kjo s'po mundet me ne qashtut, e ndirsme edhe normal. A qef me bo një të shpejt, ta more... No, no, take a bath, deshta me marrë këtë senin, këtë fshicën. Take, ha? Del, oh, një porosim pas ka ardhë. Okej. Pa porosim ka ardhë mu. Ta këqyrim. Ah, o që kjo më duket? Open, read. Pas ka ardhë një porosi që që kjo Michael më duket është burri jem edhe që më pas ka qitë këto në kom. Këtë di, po s'është e jemja për me marrë ndoshta, se kjo po dija me marrë edhe me ose që atë po duhet me lonë. Atëre, po shkojna apet shpi edhe të fshina na. Burri jem nuk e di çka po mbaj ka kështut. Ai normal, punë të shtëpisë kryen, ajo pa diskutim. E lon shpinë pa e pastru, nuk është mirë, po po edhe qështu, o si horror atë më do ka njerë që loja. Ja unë jam tu tut, ja kjo qika o ka tutet. Pi burrit vet. Mirë, edhe që tu, o bërsa e pas kanë zhyt këtë shpinë, bro. E pas kanë bo. Banjon a e kom fshi mirë? A ka naj sen këtu? Jo, okej. Kuzhinë s'ka kurgjo, ta këqyrim edhe një herë për çdo rast. Asnej s'ka kurgjo. Kurgjo, kurgjo. Tu a ka diçka? Qyre, një kësi, tesha. Ka kurgjo që tup koka, që dirty. Edhe këto do të me fshi, edhe që to të fshina, që që shtot, edhe në përdhoma nuk besoj që ka, okej. E kena kry, ta lojna ta fshisen që aty, edhe t'i mbledhim disa rroba që jo në për tokë, edhe du të mi qitë mu la. T'i mbledhim edhe rroba tjera, që e tash që këto, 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 Jo, është mi mon kjo që ropat në dorë. Të i farere pi vje. Nice. Më do këtë edhe poshtë ka pas. E, roba. Kojna t'i këqyrim. Që ku e një qëtu. Një. Më do këtë e kom pa edhe qëtu. Më do këtë. Ku e poshtë dika bre. Dika e poshtë një, po. Ka se kena marrë notes. Okej, senet e njëjta. Senet e njëjta të përditshme që na ke a që qaropa. Që na ke e, gratë normal i bojna që edhe kjo. I bojna çdo ditë në shtëpinë tonë të dashur. E qelim tash këto, edhe i qesim e, rrobat. Alara, një kapsule marrim edhe e qesim këtu. E ta e kom qitë mirë këtu. Mshelim edhe ta bojna start maqinën. ja qitë. Okej, ja qitëm dy kapsula. Ndoshta janë konë ma shumë tesha edhe ma dirty. Okej, Kur rritem letrat, atëherë Tjetër çka që kena me bo 5.35 është 5 e gjysë, do me thonë e, Kena bak për më pastru Wash dishes Shkojna njëherë t'i pastrojna që ato enët. Ato enët t'i pastrojna njëherë. Ta marrim këto, edhe këto, edhe e lojna i lojna enët. I lojna. Pa më i shampuni, uji. Kjo veç qështu të pi fërkan edhe... Që? Janë la, po thot. Ej, zot, o zot. E mirë, jena të shku. Tu i la e, këto far e, pjatat, kjo qika, ta lojnë edhe qëta, ju ka bo zi opet, që do me thonë kjo duhet mu la. Me bo një tush, mu fresku, se po shihet që unë dirs. Tere ta lojna këto në vend, tut edhe po shkojna mu la. E ke be. Këre që shpi bo drejt. Po lohet. Ta të është mu la. Tash po qohem. Edhe t'i kryjnë ata këshyrim se të sa u bu ora. Oh my god, edhe pak vjen burri. Na kërka nuk i kena. No. I morim rrobat me hekoros. No, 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 no. Shumë jena vonu sot. Jena vonu sot. E, o shpi, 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 t'i marr rrobat. O mo. E, t'i marr rrobat. Po është me me hekoros që? T'i hekorosim tash që tu shpejt, nuk e dia ka me na dal koha. Dhe... Dhe... Unë nuk e di, a bon burri në sen, amo... A ta marrim këto një me, harrova, edhe... Edhe t'i hekorosim qështut. Një u kry. Ta marrim tash tjetrën. T'i hekorosim qështut. Dhe një u kry. Tjetrën. Oh my god, day over. Unë alo si kum kry punt krejt, amo të di tash çka thot burri. Ta shohim tash se çka po thot burri që si kum kry krejt punë. Well, that's it, another day. Today I... How was your day, po më vet? Jo, unë pe vesto. Okej, okay, këm të regoj se që shkalojmë punë. How about you? Atëherë unë pi thom today... Uh, pi thom të e treta. Oh, ma boni kë burri, inshallah nuk e ki këqyr porosin që ka ardh, po unë i thash, që s'po di që mi thonë, watch a little, no, I just want the Ok, s'pi tregoj një herë. Ky po më duket të të më porosit asi far seni për me mi lodh mu të komt. Mirë, rrobat, uh, normal, si kom hekoros, washing floors mirë, uh, dishes i kom kry, edhe shu, a, kjo më paska jetë edhe një, uh, mirë, deri dikun që s'muj ta krejt me kry. Tash besoj, it's nice to come and ho it's nice to come home and not feel like the space is... Po, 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 nice është kur vjen të pi punës mi pas krejt hazër. Shpinë e pastrume, buke e hazër. Tash kë po thot jam shumë i lodhur edhe po shkon me flet, besoj. The demo is over. Thank you for playing the... Ah, dhe që tu ka ka kon loja shqipet e mia, se kjo loj ka me dalë së shpejti e re. Unë harrova me ju tregu që është një demo. Uh, dhe që tu kon demo, edhe së shpejti me nëse po pres uh, me dalë Woman Simulator, edhe kur vazhdon loja me këshyr se qysh është loja për me lujt. Nëse ju ka pëlqy kjo lojë, bëni një like, comment, subscribe edhe më komentoni a me lujt, a me vazhdu, a jo. Ju dua shumë. Bye bye.